tiene të blokuar nga një anë, vetëm pjesa nacionale mund të komunikojë, por me këtë pasi rreshtja sa më dente do të blokohet edhe shumë fizikë në Europë. Por deri tash pozitiva është se nuk kemi shtëpia të përmikuna, vetëm kalime të blokume. Këtu në obot kemi të disa di që kemi du kamionin e shtërisë në dispozicion komunitetit, po ashtu janë instalu edhe dhimi të nëmëruse në që se do të kemi një precipitim të situatës me këtë sasi rejqës. Që që deri në këtë moment së më tonë, situata është e në gjushme, janë marrë të gjitha masët në një skenar të dytë për evakuimin e gjithë gjallë dhe të bazës ushqimore. Po e mjekim hap pas hapi, shpresojmë që... Në këtu, sasia e rreshjeve si pas logarive të fundit që unë mora nga mbrëm, është dyfishi i 2010. Dhe falë gjithë punës që është bërë me infrastrukturën të lusë, dhe falë administrimit komplet ndryshe të kaskatës Drinit, që në atë kohë u administrën në kriminali dhe përfundoj Shkodra e gjitha me varka që edhe në palate në qëndër ishin të izoluar, jemi një situatë që mund të konsiderojmë në kontrol, duke përjashtuar dhe i tani zonë e obotit që ka qenë historikisht problem për shkak të nivelit që ka nën dhe për shkak të fryrjes të madhe të liqenit faktikisht është diçka e pavitueshme. Ajo që u shqetëson është sipas parashikimeve sot dhe gjatë natës do të ketë rreshtje shumë intensive në këtë zonë. Nga ana e kaskadës nuk kemi për momentin shqetësim dhe vazhdon optimizmi që do të mbahet në kontrol, që është më e rëndësishmja, që mos ketë shkarkime që të kurse në pjesën tjetër ta menaxhojmë, po ajo që ka rëndësi është që s'ka banesa të dëmtuara, s'ka bakti të dëmtuara dhe lëvizshmëria dhe tani ka qenë garantuar. Vazhdojmë, aty ku do kemi blokime, do fusim ekstra sforco me ushtrim, me mjetet e lundrimit për të siguruar që nga janë askush mos ketë problem në rastën e nevojë urgjente dhe nga ana tjetër që të shkoj në banesë ndihma materiale siç kanë shkuar janë rreth 400 pako dje që kanë shkuar në destinacion aty ku ka pas problematike dhe kështu do vazhdojmë. Po besoj që 24 orët që kemi përpara janë ato që janë më kritike. Pastaj do shkoj duke u lehtësuar sipas parashikimeve gjithmonë se gjithçka mund të ndodhë. 100% e kërkesave për ndihmë për pako ushqimore që vijnë nga strukturat vendore janë plotësuar. Kemi rreth 54 trupa të forcave të repartit të vaudejës në dispozicion. Kemi 13 mjete në qartë, kemi 2-3 mjete lëndruse gjithashtu nga së dhe të nevojshme. Rruga e obotit që gjithmonë edhe me resim të vogla, si me të mbëhet dështusisht e kalushme, është e kalushme me mjetet lartë ato ushtrisë, duke filluar nga dita e djeshme, në çdo moment aksesi nuk është ndaluar. Është shumë pozitiv, siç e thotë ju zoti kryeministër, mirë menaxhimi i kaskadës, sepse sot që po flasim në nga ky mirë menaxhim, Fierza punon me dyert mbyllura, me porta të mbyllura. Pra, dhe ka akoma rezervë që ta kalojmë këtë periudhë rreshtjes intensive pa hapur portat e Fierzës. Vaudejës ka shkarkime normale, optimale, rreth 700 metër kub në sekondë. Pra, ky mirë menaxhim na ka bërë që të na jap rezervë për të mos patur skenar ekstrem që ajo i vitit 2010. Nuk mund të vëm bast, siç natyrisht nuk është çështja jon, sa na i përket në 2010 shikoja një material dje. Janë evakuuar 10.000 veta. 10.000 veta janë evakuuar në 2012 dhe i kanë çuar në për lloj-lloj konviktesh e palestrash dhe kanë ndëtur ujë me ditë tëra. Tu ka e diçka tjetër që në momentin që letësohet kjo barë madhe e ujit, një herë fillon të reqe e ujit, sepse funksionon infrastruktura e kanalizime. Kanali i madhë që ne kemi hapur, që ishte i super blokuar, madhja tere dhe aji kryetari bashkisë,
Dhe Fila tha, kjo është gjëja më e madhe që është bërë, dhe sepse këtu ne përmbytemi rregullisë. Dhe kjo më faktikisht funksionon sot. Sot që flasim, ka bërë që ajo zonë vaun e dejës tjetë. Në vaun e dejës, falë që kush hapjes edhe punimit një të sistemi kullimit, sot është jo e përmytën është një. Okay. Një hapjë të kemë pak të... Respekte. Respekte. Respekte, shukërin dhe respekte. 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 Respekte.